sot Argita kriju ndërhyrjen e dytë, se kaluan 6 muaj. Çdo 6 muaj ajo do të bëjë një ndërhyrje për kurrizin, për të vijur kur procesi i rritjes, në mënyrë që të zgjatet vajza. Doktori na tha që shkoi operacioni me sukses dhe ne u gëzuam shumë. Kam emocione flos, të them. Jam e çliruar sepse edhe kur shikon gocën ashtu, vjen keq, po prap ajo po bëhet mirë që Zotit. The difference between these two operations is that ndërhyrja e parë është bërë për të vendosur një sistem, ndërsa ndërhyrja e dytë është për të zgjatur gjatësinë e kolonës. Bëhen ndërhyrje të vogla, ndërkohë që edhe ne të mos pengojmë fëmia është në rritje dhe ne të mos pengojmë rritjen e fëmijës, ne bëjmë ndërhyrje të vogla për të zgjatur gjatësinë e kolonës. Në fund do bëhet ndërhyrja madhore, që i themi pra për ta përfunduar. We are going to do a major operation again to stabilize it. Falenderojm gjithë këto që na ndihmuan. Sa përndryshe jeta e gocës time. Nuk di si do të fundonte.